ka zgjatur plot tre orë operacioni rojës mjedisore të administratës së zonave të mbrojtura. A i ran nga lartësit e një shkëmbi i dy ditë më parë, teksa ishte në krye të detyrës në parkun kombotar të thejthit, pasivuajti për të transportuar drejt kryet qytetit për shumë orë me radhë u realizua ndërhyrja kirurgikale nga stafi i spitalit ushtarak, ndërsa vetëm ditën e inte, mjekët dhanë garanci se gjëndja e ti është e stabilizuar dhe këmba e dëmtuar me terapi dhe kohë do rikëtejet sërish si më parë, ndërsa ranë gërsi pëllumë guri, përveç familjarve dhe të afrmve ka patur gjatë gjitë kohës pranin dhe mbështetjën e kolegëve, të cilët ashtu si që nuk e lanë vetëm në humnerat dhe shkëmbin të alpeve, duke luftuar bashkë me të përmbjetes, ashtu i qëndruan bikog dheri në momentin e daljes nga sala e operacionit. Pëllum guri u rëzua në parkun kombëtar të thejthit në një humnerë rreth 20 meter. Gjatë rëzimit ka rënë edhe një masiv gurësh duke e dëmtuar në pjesë të ndryshme të trupit dhe në kokë. E me qita të pas në dërhyurjes mund të thuhet se e shdo rezik është i te i kaluar. Roja e mjedisore do qëndroj dhe e disa dit në spitalin u shtarak në Tiran, në në kujdesin e bluzave të barda. E më pas do i bashkojt kolegëve në të tjera beteja në mbrojtje të mjedisit dhe natyres.